14 pro kundër. Nuk ka abstenim, nuk ka. Atëherë miratohet projekt ligji për ratifikimin e marrëveshjes garantisë ndërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Bankës Europiane për Rindërtim dhe Zhvillim për marrëveshjen e UAS ndërmjet OSHE dhe Bankës Europiane për Rindërtim dhe Zhvillim. Në qoftë se një biznes i duheshin 170 deri 186 ditë të merrte energjinë elektrike. Po dhe aeroplani bie. Apo dhe avioni bie. Gjithë niveli drejtues. Më fal një sekond. Kjo foto tani është. Jo, do ta ndaloj foton sepse është qesharake. Jo, ti nuk bën dot foto kështu sepse i ke janë në funksion. Janë në funksion. Jo, nuk është etike. Jo, thjesht nuk është etike çfarë po bën. Një sekond, një sekond. Kemi ardhur në komision për të folur, për të folur për çështje konkrete dhe profesionale. Ndërpresim, ndërpresim lidhjen kryetar. O, zotja Galliu, zotja Galliu, zotja Galliu. Zotja Galliu, lutem, një sekond. Një sekond tash, një sekond tash. Jo. Korrendi këtu është. Absolutisht atë kush e di, ka se kush e di që tregoj etikën. Po, ta tregoj etikën. Un jam ajo që sa të morën foto. Po ju kushem. Po ti më sa të foto. Po do të vjen se do të shkoj. Po pse po na mikrofonat? Dëgjoni, ju lutem, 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 lutem. Të lutem. Zotja Galliu, zotja Galliu, lutem tani. Lutem, dëgjoj, një sekond, një sekond. Ndërpres vledhjen, ndërpres vledhjen, ndërpres vledhjen.